Besa e Kostandinit. 6 e 6 12 Doruntina 13. Ish një herë e një mot një mëmë shumë e mirë e kish 12 bij të hijshëm. Të 13-ën kish një bijë të bukur mbi shoqet gjitha, që ia thoshin Doruntinë. Vasha u rrit e u bë për të martuar. Mirëpo, nga bujarët e atij vendi asnjë nuk guxoi. Të gjithë e dëshironin, askush nuk guxonte ta zërë nuse, sepse nuk e ndjente veten të zotin ta merrte për shoqe. Atëherë, na vjen një trim i largët, i mirë, i hijshëm, i fisëm dhe nis të dërgojë shkesë Dallëndyshen që të kërkojë Doruntinën nuse. E ëma e 11 vëllezërit e mëdhenj nuk donin t'ia jepnin, sepse trimi ndonëse i mirë e i fisëm, ishte nga një vend shumë i largët. Vetëm i vogli, Kostandini, donte. T'ia japim, zonja mëmë, thosh ai, se trimi është i mirë, më ka hyrë në zemër. Kostandin biri im, ç'po më thua ti kështu? Ia kthente nëna. Aq larg do që të ma shpiesh Doruntinën time? Se në e daça për gëzim, për gëzim nuk do ta kem. Se në e daça për helm, për helm nuk do ta kem. Të jap besën zonja mëmë, se kur ta duash ti Doruntinën, qoftë për gaz, qoftë për helm, vete unë e ta sjell. Mëma dhe të 11 u bindën. E vluan dhe martuan Doruntinën me trimin e largët. Bënë dasmë 9 ditë. Të 10-ën, trimi mori nusen e shkoi te dheu i tij i largët. Mëma e vasha qanë me lot kur u ndanë. Shumë luftra u luftuan atë mot te dheu ynë, se kish ardhur i huaj të na shkelte e ta pushtonte. Të 12 vëllezërit dual të luftojnë për vendin e tyre dhe u vranë një pas një të gjithë. Kur iu vra djali i parë, mëma shërëmtiu e tha: Biri im, unë nuk do të kem helm e nuk do të qaj, sepse ti re për dheun tënd, e më mbetën 11 bij të tjerë për luftë. Kur iu vranë 6, që të 6 trima të dashur, ajo derdhi vetëm nga një lot për secilin, e bëri vetëm nga një vajtim. Po kur nisën të vriten dhe të tjerët, mëmës iu këput zemra dhe lëshoi një shqetësim të madhe, sa u turoi tërë vendin. Mjerë unë që helm i madh të mos e kem Doruntinën pranë në këtë zi që më mbuloi shtëpinë. Kur iu vra dhe djali i fundit, Kostandini, mëma shkuli leshtrat e bardha e thirri. Bo, bo vdekje, e në mosura vdekje. Ti më more 12 bij e tani kush mund ta di, as ma ke marrë dhe bijën time të vetme. Bijën time të dëshiruarën. Kur u gdhi e shtuna e të vdekurve, mëma vajti te varret e të bijve. 12 djem i kish pasur, 12 varre kish tani. Mbi çdo varr, ndezi nga një qeri e bëri nga një vajtim. Mbi varr të Kostandinit ndezi dy qeri e bëri dy vajtime. Qau me ngashërim e thirri tri herë. O biri im, o biri im, o biri im. Edhe tri herë të tjera. O Kostandin, o Kostandin, O Kostandin! Pastaj u shemb përdhe, pushtoi gurin e varrit e u trua. Kostandin o biri im, ku është besa që më dhe? Se do ma sillje Doruntinën tët motër. Besa jote vdiq bashkë me ty e kalbet në këtë varr të zi. Kështu tha dhe e lau gurin me lotët e syve. Në mesnatë Kostandini u ngrit nga varri. Guri i varrit u bë kalë i zi si nata, edhe dheu i zi u bë shalë e zezë si nata. Rrotulla që e mbante gurin u bë fre i argjendtë. Trimi i hypi kalit, u përkul përpara, uli kryet dhe i ra me shporet. Kaptoi si frymë male e fusha, hodhi lumenj e përrenj, la përpara katunde, kodra, pyje. Kostandini arriti te shtëpia e së motrës kur kish dalë dielli. Ajo ditë ndodhi ditë e kremte. Në shesh, para shtëpisë, gjeti të bijtë e së motrës, nipërit e tij që lozisnin e vraponin pas dallëndysheve. E i pyeti. Bij të zemrës, ku është zonja mëma juaj? Kostandin o zoti Lal, i thanë ata. Mëma jonë po hedh valle në fshat, atje tek bëhet dasmë. Kostandini shkoi shpejt te vallja e parë, pa një luzmë vajzash të bukura të këndonin e vallonin dhe tha me vete. Të bukura jini, moj vasha, po për mua nuk jini, sepse unë s'jam nga kjo botë. Dhe u afrua t'i pyesë. Gëzuar o vasha të bardha. A është me ju Doruntina, motra ime? Shko përpara, trim, se do ta gjesh të kërcen hareshëm veshur me petk të ndritur kadifeje. Kostandini vajti tek vallja e dytë e u mat përsëri, po Doruntina e pa vetë e i thirri. Kostandin, o im vëlla! Dhe Doruntina iu afrua e përqafoi. Doruntinë, motra ime. Eja të shkojmë. Të do zonja mëmë në shtëpi. Më thuaj, vlla, si të vij unë atje? Po të më dojë për gaz, do të vete të marr stolitë më të mira. Po të më dojë, por mos qoftë thënë, për helm, do të vete të vishem me të zeza. Eja, motër, eja ashtu si je. E mori në vithe të kalit. Kali ikën si shakullimë. Ata kapërcejnë si në ëndërr male e fusha, pyje e kodra, lumenj e përrenj. Hëna e yjet kanë shtangur lart e shikojnë me të ndrojtur. Gjatë udhës motra pyet vëllanë. Kostandin vëllathi im. Përse shpatullat e gjera të janë mbuluar me myk? Doruntinë moj motra ime, shpatullat m'i ka mbuluar tymi i shkluhave në luftë, se në vendin tonë u bënë luftra të mëdha. Ardhën armiqtë të na shkelin dhe ne të gjithë duam të luftojmë. Kostandin vëllathi im, përse flokët e derdhura i ke tërë pluhur? Doruntinë, moj motra ime, gjatë udhës kishte shumë pluhur dhe m'i pluhurosi flokët. Kostandin, vëllathi im, përse vëllezërit e mi të bukur si drita s'kanë dalë përpara të na presin? Doruntinë, moj motra ime. Ndofta janë në lodër e s'presin që të vemi sonte. Kostandin, vëllathi im. Përse dritaret e shpisë tonë janë mbyllur krejt? Doruntinë, moj motra ime. I kemi mbyllur se fryn nga deti era e fortë e dimrit. Kur arrin pranë kishës, Kostandini i tha së motrës. Ti shko përpara, se unë dua të hyj e të përgjunjem. Kostandini shkoi e hyri prapë në varr të zi. Kali u bë prapë gur, shala u bë dhe, freri i argjendtë u bë rrotull. Dhe përsëri, rreth e qark, zotëroi heshtja e vdekjes. Ndërkaq, Doruntina ngjiti shkallët dhe trokiti gazmend në derë. Mëmë, hapma derën. Kush je ti që trikollon aty te dera? Hapma, zonja mëmë, jam unë, bija jote, Doruntina. Ik tutje nga ke ardhur, o vdekje e shkretë. Ti m'i more që të 12 djemtë e tani ke ardhur të më marrësh edhe mua që të mos e shoh Doruntinën time. Po ç'po thua ashtu moj mëmë? Nuk ma njeh zerin? Besa zonja mëmë jam unë vetë, Doruntina jote. Ngul gishtin e vogël te vrima e kyçit që të ta shoh e të ta njoh. Doruntina nguli gishtin e vogël te vrima e kyçit, atë gisht të hollë e të bardhë. Mëma e njohu sakaq e i hapi derën. Kush të solli këtu, o zemra ime? Më solli Kostandini, im vlla. Cili Kostandin, moj bijë? Kostandini im ka vdekur bashkë me të 11 vëllezërit e tjerë. U vranë në luftë. Dhe si rrinin të dyja, njëra te pragu e tjetra tek dera, plasën si qelqi me verë.